Deputeti nga radha televizijës vendosje, Mefail Bajcinovci, ka reaguar ndaj paralajmërimit të BE-s për mundësinë e eskalimit të situatës në veri. Ai beson se Bashkimi Evropian kur përmend eskalimin e ka fjalën për kriminalet të organizatave terroriste serbe. Andaj është më mirë që kur flitet për rrezikun e rieskalimit të flitet dhe për shkaktarët e tij, siç po thotë kryeministri Kurti, në veri nuk ka vulkan që të ketë shpërthim. Ka tentakula të Serbisë që nxisin eskalimin. Kur po flit BE-ja për rrezikun për rieskalim të situatës, po besoj se e kanë fjalën për antarët e tash organizatave terroriste të ashtu quajtura mbrojtja civile dhe Brigada e Veriut, të cilat po qëndrojnë në Kopondik, dhe kriminalet janë ordiner që po qëndrojnë nëpër kazermat e Rashkës. Andaj është më mirë që kur flitet për rrezikun e rieskalimit, të flitet edhe për shkaktarët e tij, siç po thotë edhe kryeministri Kurti, në veri nuk ka vulkan që të ketë shpërthim, ka tentakulat Serbisë që nxisin eskalimin. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić shprehet kundër komunitetit ndërkombëtar duke pretenduar se po përdor dy standarde për dialogun Prishtinë-Beograd. Ata shtiren si naiv në perëndim, që të mos shohin si çfarë ka thënë saktësisht Kurti, po të kisha thënë atë që tha ai, do të isha varur në Berlin, Bruksel dhe Washington, por këto janë standarde të dyfishta, nënvizoi ai, pasaktësuar se për cilën deklaratë të kryeministit të Kosovës po fliste. Vučić tani shkaloi pyetjen nëse në propozimin e BE-s për të ecur përpara në takimin e sejmës, ishte edhe kushti ndaj Serbisë që të mos kundërshtojë antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Edhe kur BE-ja akuzon Kurtin si fajtor, unë duhet të jem fajtor pavarësisht se nuk ekziston asnjë marrëveshje, theksoi presidenti serb. Rreth 5000 shtëpi janë dëmtuar nga stuhit e përmbytyt shkatërimtare në verilinjet e Libis në rajonin Jabal Ahdar. Njoftoi qeveria vendore, rajoni ka nevojë për punime dhe rindërtim të rreth 35 kilometra rrugë të dëmtuara, si dhe rreth 20 kilometra kanalizim të ujit të rreshjeve. Rrjeti kanalizimit të ujrave është shembur për përmbytjeve dhe ka shkaktuar ndërprerjen e furnizimit me ujë në disa zona. Raportojnë mediat e huaja, të paktën 6000 viktime janë konfirmuar dhe mijëra të tjerë mbeten të humbur nga përmbytjet e fundjavës në lindjet e Libis, sipas shifrave zyrtare të tragjedisë. Shira të rënd të një stuhie madhore goditën lindjen e vendit të dielën kryesisht. Më shumë se 38.640 njerëz janë detyruar të zhvendosen prej përmbytjeve, tha sot Agjencia e Migracionit të Kombeve të Bashkuara. Zyrtarët vendas thonin se sot të paktën 3000 viktima janë identifikuar dhe varrosur deri aktualisht.